se i dada në edicionin në sotëm për patëshimi më ndalur të shumë tema dhe të sukseset të cilat i kanë shqiptarët jashtë kufive, por edhe brenda tyre. Kësa i rëdë ndalimi të sukseset e drejtorisë arsimi të komunës Mitrovicës, ku konkretisht në studio kam gratësinë që ta kem drejtoreshën Rita Kadriu dhe po ashtu nxënësen Argjenda Trepça, nxënëse klasës 11, e cila tashmë është pjesëmarrëse e disa garave të vazhdueshme të fizikës, ku ka kurur suksese shumë të mëdha. Faleminderit shumë që jeni me ne. Shumë kënaqësi që ju kam në studio. Suksese të mëdha në komunën e Mitrovicës, në përgjithësi në gjitha shkolla, duket që përfaqësimin e kanë shumë denjë, edhe tashmë është faktu një farë forme edhe me testin e maturës, ku ka qenë një sukses shumë i madh i maturantëve, apo jo, po besoj që kjo ju bën mundje shumë mirë, është një punë e cila po vlerësohet edhe po dëshmohet nga nxënësit. Faleminderit shumë, është kënaqësi që jem sot në studion tuaj bashkë me Argjendën tonë të Argjend, e cila përfaqësoi Kosovën në garat ndërkombëtare të fizikës në Japoni. Po, këtë vit kemi pasur suksese të dallueshme në rezultatet e testeve edhe të arritshmërisë edhe testit maturës. Jemi të kënaqur me angazhimin dhe sjelljen në qendër të aktiviteteve të mësimdhënësve, si të shkollave fillore, ashtu edhe të shkollave të mesme, dhe gradualisht jemi duke i arritur objektivat që i kemi vendosë, objektivat qeverisë që i kemi vendosë në fillim të mandatit kryetarit. Edhe pa dyshim që gjitha këto objektiva e plotësojnë edhe garat të tila, ku përfaqësohen në nxënësit kosovar, në këtë rast nxënësit edhe të Mitrovicës, dhe cilët korin suksese shumë të mëdha dhe prezentojnë se është më së miri Kosovën jashtë kufive tanë. Garë në Japoni, apo jo, ku jeni prezentuar me vetëm Argjendën, apo ka pasur edhe nxënës të tjerë? Po sigurisht më shumë do të fletë Argjenda, po garat kanë qenë, janë organizu njëherë në nivelin komunal, nga aktivim si më dhanëzve të fizikës, profesoreshat Hadia Demi Ferati, Vjolca Rama dhe Luljeta Saliut, cilat i përshëndes për angazhimin maksimal që e kanë bërë për organizimin e garave në nivel komunal, si aktivi si më dhanëzve të fizikës. Pasta i kam përcjellë nxënësit e tyre në nivelin e garave republikane, nivel Kosove, dhe prej këtyre garave Argjenda ka dalë e sukseshme dhe ka përfaqësu Kosovën në garat ndërkombëtare. Argjenda, duket që kanë qenë disa etapa edhe sfidat vazhdueshme deri të mbritja në Japoni. Ti shfletojmë të gjitha bashkë me ty, si ka qenë që nga fillimi i garës këtu në Kosovë, deri tek zgjedhja për ta prezantuar Kosovën në Japoni. Si që mund të thejmi, kjo ka kaluar në tri etapat të ndryshme, duke filluar nga garat komunale, pas taj duke kaluar në garat shtetërore dhe në fund ku u bë dhe pjesa e fundit, Olimpiada e Kosovës. Kjo rrugëtim ka qenë i gjatë, por gjithashtu ka qenë edhe me shumë sfida të ndryshme. Së pari duke falendëruar edhe profesoreshat që u cekën më parë, profesoreshën Hadia Ferati Ademi, Vjolca Ramën dhe Luljeta Salihun, të cilat kanë qenë gjithmonë të angazhuara duke përkrar edhe mbështetur jashtëzakonisht nxënësit e Mitrovicës në garat komunale, por edhe në garat e tjera, si që janë ato shtetërore dhe në Olimpiadën e Kosovës. Pasi që mbajtën garat shtetërore në Prizren, në vendin e parë nga klasat e 11 ishte njëra ndër prej tyre unë. Pas taj filluam që të shkojmë edhe tek Olimpiada e Kosovës, ku u përzgjedhën 8 nxënësit më të mirë, 5 prej tyre që u dërguan në Olimpiadën Evropiane dhe 3 prej tyre që u dërguan në Olimpiadën Internacionale, cila u mbajt në Japoni. Ekipi i dërguar në Japoni ka qenë prej 3 nxënësve, me lider profesor Sefer Avdiaj, ku një kësisht a i ka mbajtur edhe ushtrimet për gara, kryesisht teorin dhe analizën eksperimentit. Gjithashtu që takon një falenderemi posaçëm profesorëve të Universitetit të Prishtinës, profesor Sadik Bekteshit, profesor Sefer Avdiaj, cili ishte një kësisht edhe lideri i ekipit, profesor Ibrahim Hameli, cili u mërë mësë shumë të me pjesën eksperimentale, dhe gjithashtu edhe profesori Albert Januzaj, që u mërë me mësë shumë të në teorinë e fizikës. Puna atyre e palodhë shumë më të thejmi që një farë forme u shpërblyen në mënyrë që t'i dërgojnë nxënësit e tyre në shtetet e jashtme. Kosova është si shteti i ri që ka marrë pjesë në këtë dy olimpiadat. Faktikisht është hera e dytë që merë pjesë
në olimpiada që janë jashtë vendit, në përjashtim të dy olimpiadave që ishte ko pandemia, të cilat u mbajtën online. Mirë po të gjithë ishin të entuziasmuar që u mbajtën ato në shtetin e Japonisë, ku kishin ishte një vend me një kulturë mjaft të pasur dhe me një kulturë mjaft antike. Vjen shumë mirë definitivisht se u patëm su gjatë pandemisë, gjitha garat bëheshin online edhe sidomos ato që ishin në vende ndryshme ku mundesh më mësu edhe më shumë veç për udhëtimet e lëre me pjesëmarrja në këto gara. Si ishte eksperiencë në Japoni. Po besoj edhe gara ka pas një konkurrencë shumë të madhe, keni qenë shumë konkurrent tre nga Kosova, por shumë të tjerë prej shteteve ndryshme të botës. E vërtetë me mbështas atë që that, 90 shtete, afro 90 shtete kanë marrur pjesë, ka qenë një konkurrencë mjaft e madhe. Gjithsesi ekipet kanë pasur ka 5 persona në grup. Ne kemi që një ekip prej 3 personave, 3 vajza, e cila ishte mund të thejme më e rrallë në të gjitha ekipet, për arsye se të gjithë ekipet tjera ishin të përbërë për shembull nga 5 mashkuj, por ndonjëherë mund të kishte edhe ndonjë vajzë në ekipin e tyre. Pra kryesisht janë dominu djemt, apo jo? Po, kanë dominu djemt, mund të thejme që 1% mjaft e madhe e djemve, mirë po ata po mundon që të inkurajojnë që të marrin pjesë edhe vajzat në të dyja olimpiadat. Përsa i përket Japonisë, Japonia si një shtet i zhvilluar, dhe më tonë ato janë bajtur në Tokio, njëra nga epicendrat më të banuara në botë, për një arsye. Ajo arsye është që ky shtet është mjaft i zhvilluar me një teknologji mjaft të avancuar, po dhe njëkohësisht ky shtet është në mes dy ekstremeve, duke parë shtetin në brendin e tij është mjaft i zhvilluar, kurse duke shkuar në periferi mund të shohim edhe anticitetin e këtij vendi, të gjithë tempujt dhe muzejt të cilat të regojnë një histori mjaft të mirë. Në përgjithësi, populli japonez është një popull mikpritës dhe gjithmonë tentonte që të ndihmonte njerëzit të cilët nuk ishin të familiarizuar me kulturën e tyre, kështu që ata prezantonin kulturën e tyre në formën më të mirë. Po në ceremoninë e hapjes ne vetëm se kishim parë kulturën e tyre, dëgjuam muzikë tradicionale të luajtur nga instrumente të ndryshme. Kjo neve na mahniti, edhe pse ne vetëm se kishim ditur që Japonia është njëra prej atyre shteteve që është mjaft e zhvilluar. Por me gjithat ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme për të gjithë pjesëmarrës. Ata ja u kanë sjell, ju kanë tregu, normalisht ju kanë prezentu traditën e tyre, ndërkohë që edhe ju keni prezentu një shtet shumë të vogël, që ndoshta ka qenë shumë pak i njohur në Japoni, me 3 vajza shumë të talentuara në fushën e fizikës. Si ka qenë testimi, si ka shku gara, cilat kanë qenë etapat e garës, dhe si u zgjodhët, cili kanë qenë rezultatit që ju dole të parat? Garat kanë kaluar në 2 etapa, e cila në fillim ishte testi eksperimental, që është bërë nga 2 eksperimente. Edhe për më pas në ditën tjetër kemi pasur testin që ka qenë nga ana teorike. Mirë po mund të themi që ato kanë qenë relativisht të vështira për nivelin studentor. Por prandaj ne mund të themi që rezultatet janë të kënaqshme për nivelin e Kosovës, pasi si shtet i ri, ai vetëm se po fillon që të avancojë dhe që të kap hapat e shteteve të tjera, duke munduar që t'i ndjek ato në mënyrë që të ketë zhvillim sa më të madh. Unë mendoj që Kosova është duke ecur në hapat të sigurt, vetëm se në qoftë se vazhdon që t'i përkrahen nxënësit dhe t'i mbështet ata në çdo mënyrë, qoftë në mënyrën financiare, por edhe qoftë edhe në mënyrën studimore. Definitivisht edhe morale në anën tjetër. Dhe mbështetja, siç po e themi, normalisht është më e rëndësishme për t'i japur sa më shumë motiv të rinjve që të vazhdojnë edhe të jenë shumë aktiv në fushat ku ata kanë talent, edhe të korrin suksese të tilla nëpër gara. Sa jeni të fokusuar te kjo pjesë si drejtori i arsimit në Mitrovicë? Po, pranvera, jemi të fokusum shumë që përmes përkrajës që do të po a bëjmë vazhdimisht mësim dhënësve, të sjellim nxënësit në qendër. Dhe këtë vit kemi nda bursa për nxënës, për student, 180 bursa për student që i kam plëcu kriteret e saktuarat të cilat janë zgjedhë me konkurs publik. Dhe gjithashtu jemi duke reguluar bazën ligjore që i përkrahim nxënës që janë në fushat e ndryshme të shkollave të mesme, posaçërisht në shkollën teknike, në drejtimet IT-së. Jemi në fund të aprovimit rregullores, e cila na çel rrugë për financimin e, do me thonë, përkrahjen me bursat të nxënësve. Ndërsa për nxënës e shkollave, gjimnazeve dhe dy shkollave tjera
të mjekësisë dhe shkollës ekonomike do t'i përkrahin nxënës të ekselencës të cilët gjithmonë kanë qenë me peshe. Mm-hmm. Te teknika është një dallim. Atë që e kemi bëgjat këti viti, do me thonë, është angazhimi të gjithë mësimdhënësve që të gjitha aktivitetet ekstrakurrikulare të lidhin me fushat e kurrikulës, me kompetencat të cilat duhet t'i arrijnë nxënësit në të gjitha nivellet e shkollimit të arsimit para universitar. Edhe kështu ka ndodhë, si kur në përfesta, si kur gjatë aktiviteteve që i kanë zhvillu shkollat, kanë qenë të obliguar mësimdhënësit që aktivitetet të lidhen me kompetenca, të dihet se çfarë po shënojmë për mes një aktivitete, jo thjesht për ta pas një aktivitet, ose një program. Formalisht, por të dihet edhe qëllimi i ti. Dihet qëllimi i ti, për shemull, për festën e 17 shkurtit, të gjitha aktivitetet e kemi pas të fokusuara në orientimin në karierë të nxënësve dhe kemi quajtë festën shteti im e ardhmja ime, dhe më thënë, i kemi orientu aktivitetet ka interesin nxënësve për zhvillim të karierës. Festën e nëntorit i kemi shënu gjithashtu për shembull të orientuar, festojmë për të mësuar, ka shkencat shoqërore, dhe se cilën festë, se cilin aktivitet e kemi lidh, dhe më thënë, me kornizën e kurrikulës dhe rezultatet e të nxënësit që duhet të arrijnë nxënësi. Kjo e ka sjell në pa, do me thënë, angazhimin edhe fokusimin e mësimdhënësve të rezultatet e të nxënit, të cilat pastaj po na sjellin edhe rezultate si në testin e arritshmërisë, ashtu edhe në testin e maturës. Ne jemi orientuar për krajin e mësimdhënësve në trajnimin e tyre si pas kërkesave të tyre, mbështetur në nevoja, jo çfarë do trajnimi që ka në sistem, po në nevojat që ata i kanë, posaçërisht në transformimin e qasjes në të mësuar, ndërtimin e filozofisë përmes praktikave për me ditë se si nxënësit mësojnë, cila është mënyra më e mirë që ata të mësojnë. Unë kom besim shumë gjeneratat e reja. Sot rrugës duke ardhë me Argjendën, kemi bisedu shumë për të gjitha grupet e mësimdhënësve të cilët kush si e zhvillon mësimdhënjen edhe prej cilve mësimdhënës nxënësit mësojnë më së miri. Dhe me thonë, nxënësit, gjeneratat e reja vinë shumë të vetëdijshëm për mësimdhënjen. Ndonjëherë na duket se janë cool, janë të painteresuar, po nuk qëndron ashtu. Besoj shumë në gjeneratat e reja si janë të fokusum, din mi gjeti informatat, din mës me majtë men informatën nëse nuk i duhet, nëse përsëri duhet informata shkon kthehet e gjen, dhe me thonë, po përgatiten edhe ne si staf arsimor duhet shumë shkatësi të zhvillojmë që ti përshtatemi nevojave të nxënësve. Edhe këtë jemi duke ndjekur. Sepse kemi pas normalisht testin PISA, ku si Kosovë nuk është se kemi rezultuar më së mirë. Dhe në një farë forme, kjo i japi një frymë shumë negative në përgjithësi arsimit në Kosovë, si të mos gjeneratat të reja, po ashtu një barë shumë të madhe tek mësimdhënësi, se si po zhvillohet mësimi dhe pse jemi me rezultate ka zhdopta, por duhet që po përparojmë, apo jo. Kemi gjenerata që janë zelshme, por edhe në anën tjetër edhe arsimtare dhe profesorë cilët janë gatshëm që të ndryshojnë format e tyre të mësimdhënjes. Sot rrugës Argjenda më ka pytë, më ashtroj një pytje, që ka po mendon që janë sfidat. Se vërtet bisedum, 40 minuta. Njëra prej sfidave është edhe kjo, ne mund t'i gjykojmë si mësimdhënësit, sa të donë. Mirë po nuk janë të vetëm brenda sistemit arsimor mësimdhënësit. Aty janë prindrit, aty janë drejtorit, menaxhmenti i shkollave, janë drejtorit komunale, është Ministria Arsimit, është qeveria. Dhe me thënë, nuk janë arsimtartë nëse mendojmë që janë fajtorë për testin PISA, nuk janë të vetëm sistem. Normalisht. Po, përgjegjësinë duhet të ndajmë edhe të fokusohemi në nevoja që i ka klasa. Mos të mbi ngarkohen shkollat me trajnime që ndoshta marrin aprovim nga qeveria, po asë një interes
profesionali më se më dhënësit nuk është në ato trajnime. Dhe me thënë, duhet fokusohemi në nevoja që i kanë më se më dhënësit, e pas taj të kërkojmë për i tyre më shumë, që ata din të dhenë më shumë, nëse edhe ne si udheqje, si struktura funksionale, ju ofrojmë mbështetje. Pa tjetër, pa tjetër. Nërku agenda, cilat janë synimet e tua për të ardhmen? Pare për fund. Me fizikën është një fushë të cilën synon të vazhdosh edhe më tej për më tej? Mbaret se çfarë do të vinë në konkluzion, për arsye se fizika si shkencë është aplikuar pothuajse në çdo fushë tjetër, mirë po mendoj që së pari do të zgjidhë një drejtim e cila ka fizikën në brendit të saj, domethënë si një degë tjetër, mirë po do ta shqyrtoj edhe në qoftë se do ta zgjidhë fizikën si fizikë të pastër, por mbetet për të parë në qoftë se vendosi që përfundimisht do të studioj fizikën, apo ndonjë degë tjetër e cila e përfshin atë. Edhe normalisht është një hap shumë i rëndësishëm, kështu që merre kohën tënde edhe mendoj mirë se ku do më fokusoj më shumë. Unë futuroj shumë suksese të dy javë. Faleminderit shumë që ishe me ne, ishte shumë kënaqësi që ju pata në studio. Ishte kënaqësi edhe për mua. Faleminderit shumë. Unë po hyla në këtë pjesë, po kaloj në pjesën tjetër. Faleminderit shumë. Rona, po më pret për lajmet dhe të rejat e fundit nga fusha e showbizit. Rona, përshëndetje. Po na shkoj kjo pjesa e debatit, tamam për showbiz. Çfarë lajme shkem?